kabinetet që vjen në fakt nga faqja e kryeministrisë, por rikthehemi dhe ndjekim kryeministrin Rama. Qytetari, populli që voton. Dhe ky është problemi ynë i madh. Si ka mundësi që qeveria të jetë gjitha online me shërbimet e bashkisë mos janë? Si mundet? Ndërkohë që shërbimet e bashkive janë shërbime jashtëzakonisht afër qytetarëve dhe ndërkohë që kjo do t'i lehtësonte maksimalisht bashkitë nga barra të mëdha në raport me qytetarët që i bien dyreve dhe që presin. Pse qytetarët sot nuk kanë nevojë më të presin? Bile s'kan fare ku të shkojnë se s'ka sportele më. Po mjafton të hynë në portalin, në platformën e bashkëqeverisjes dhe të ankohen dhe mjafton të hynë në platformën i Albania dhe të zgjidhin të marrin dokumentat e tyre, mos e kenë të njëjtën gjë në përbashki. Kjo është elementare. Kjo është elementare. Dhe nga ana tjetër, si i bëhet me borxhet? Me borxhet që thellohen në disa bashki, Ministra e Financave ka bërë një paraqitje për situatën financiare, me idejnë që s'ka problem se këto janë të shtetit. Për ujësielca, për drita, për... Edhe në këtë proces kemi bërë përmirësime, por duhet bëjmë përmirësime shumë më uniforme. Nuk kemi në arsye të kemi bashki të shkëlqyera, bashki të mira, dhe paset kemi bashki problematike. Nuk kemi arsye në fare. Se këtu nuk flasim të jenë gjithë shkëlqyre, se s'mund të jenë do të gjithë shkëlqyre. Po të gjithë duhet jenë mirë. Pa përjashtim, duhet garantojnë atë mesataren e artë të shërbimeve dhe të dignitetit qeverisjes së Partisë Socialiste. Kjo është aja. Dhe raporti me qytetarët është baza. Qa vlere ka ati shkosh qytetarëve kur fillon fushata ati thua është jam zëri yt, jam veshi yt, jam goja jote, mi e votën se unë jam i yti, do jem me ty, ti me mua, kur ndërko ti je kryetar bashkia aty dhe ti nuk garanton që çdo ditë t'ju hapin derën dhe t'ju ulen gjunjë njerëzve. Ti nuk garanton që t'kesh zyrtarë të cilët ta din që aja dhe zhëja, pasta janë gërmën e tjera në mes, është kujdesi, respekti, mirësjellja, sjellja ndaj qytetarëve. Dhe jo vetëm e zyrtarët bashkisë, po ti si kryetar bashkie duhet të jesh i alarmuar nëse një drejtor i një institucioni të qeverisjes qendrore në qytetin tënd lë kokrën e namit dhe e mbron partia, e mbrojn deputetët, e mbrojn kudi unë se kush e mbron. Ti duhet qosh dhe të thush o unë o ky këtu, sepse i ka dalë boja, sepse fletë gjithë qyteti, sepse ti jesh kryetar bashkie do të ti jesh mbrojtësi numër një, avokati numër një, i qytetarëve tu në raport me nevojat që kanë nga institucioni që ti drejtojnë, që është institucioni i tyre, i qeverisjes vendore, dhe ti jesh mbrojtësi numër një i tyre nga të gjithë gjagajdurët që vinë vërdal me loj pozicione shtetërore në për qytetet tuaja. Kjo është ti jesh kryetar bashkie. Ti jesh kryetar bashkie dhe thotë i dalësh për ballë, ti thuash ti nuk vazhdon më dot këtu. Ti nuk je dot drejtori hipoteke këtu. Kjo punë ka mbaruar, ti si je dot. Dhe o ti o unë këtu. Ose drejtor sigurime shoqërore, ose drejtor poste, se nuk e di kryetari bashkis kur posta bën zullume me pensionistët, e di që shkema të punë se kryetari bashkisë i ditë gjitha. Dhe sa më të vogla atje në realitetet e bashkive, aq më shumë kryetari bashkisë i ditë gjitha. Se, dakord, kryetari bashkisë Tiranës nuk ka nga ditë gjitha, sepse është gjitha i qytet. Kryetari bashkisë Durrësit s'ka nga ditë gjitha, sepse është gjitha i qytet. Dhe ja po marim dhe 3, 4, 5 qytetet tjera, në të tjerat gjitha i ditë. E si mund të pranoj kryetari bashkisë që të dëgjoj që
posta në X apo Y vënd, se janë hetime që për i bën që për i bën antikorupcioni ministri drejtësis të lozi me pensionet. Dhe deri kur së shpejti më në fund pensionet nuk do t'jen më me cash, kush do i mbroj pensionistë? Nga disa grabit qarë që meritojnë t'jen vetëm në i vënd, po jo t'jen në zyrat e posë. Dhe kështu mund sjell shëmbuj të tjerë dhe tjerë dhe tjerë. Dhe ju i dini më mirë se unë. Tani, të vazhdojmë me prezantimet, bëjmë vetëm 30 sekonda pushim sa të përgatitet i pari, që është bashkia e Skraparit, fillon me qarkun e Beratit, sepse kujtari bashkisë Poliçanit për arsye shëndetësore nuk është i pranishëm, dhe ndërkohë të gjithë transmetimin ta mbajmë të hapur për publikun, dhe kush ka dëshirë të shikoj dhe ta ndjek, le ta shikoj dhe ta ndjek,